kur askush në histori nuk ka qeni pasur si ku njeri ju përcilin base kur nuk keni dëgjuar. Mbreti Mansa Musa. Musa i parë ka qenë Mansa i 10, që në përkthim do thot mbreti gjithë mbretërve, i perandorisë dikurshme të malit jashtëzakonisht të pasur, me pasurim personale cila sot do të vlente 400 miliard dollar. Musa i parë dhe zyrtarisht është njeri ju më i pasur i gjithë kohrave. Mansa Musa ka sunduar në Afrikën Perëndimore, në atë që është njohur si perandoria e malit, në fillim të shekullit 13, ndërka që pasurin e ka rritur duke gërmuar dhe shitur krip dhe ar. Në kohën e sundimit të tij, më shumë se gjysma e arit në botë vinte nga mali. Vetëm disa gjenerata pas vdekjes së tij, e gjithë pasuria e tij është zhdukur plotësisht në disa luftra civile. Mansa Musa ka qenë mbret jashtëzakonisht i pasur, prandaj është njëri prej të rrallëve të cilët kanë mbetur të njohur për veprat e mira, e jo vetëm për fuqinë e madhe të cilën e ka poseduar. Ai ka qenë mbret musliman dhe jashtëzakonisht, i cili kujdes të madh i ka kushtuar shkollimit njerëzve, kështu që nga bursat e tij të shumta dhe legjendare, janë shkolluar nxënësit nga e tërë bota muslimane në Universitetin Sankore në Timbuktu. Musa mbahet mend edhe për pelegrinazhin e tij përallor të cilin e ka bërë në vitin 1324. Shpura e tij përbëi prej 60.000 meshkujve dhe 12.000 robërve, ndërkaq secili nga ata ka bartur nga një kallëp ari të rënd rreth 2 kg. Në shpur kanë qenë edhe rreth 500 lajmëtar në rroba mëndafshit të cilët me vete kanë bartur shkopin të bërë nga ari i pastër. Musa personalisht e ka financuar këtë shpurt pa zakont, ndërka që ushqim cilësor kanë ngrënë të gjithë, edhe njerëzit, edhe kafshët. Një pjesë të karvanit të Musës e kanë përbërë edhe 80 deve, ndërka që se cila nga to ka partur mbi 20 dhe 130 kg pluhur ari. Këtë arë, Musa va ka dhuruar të varfërve, të cilit ka takuar gjatë rukëtimit të ti, ndërka që shpeshu ka dhënë edhe sasi të madhe ari trektarve duke i këmbyur me stolit më të zakonshme. Kur Mansa Musa ka kaluar në Përkajro, në korrik të vitit 1324, në qytet kalon aq arë sa që vlera e arit ka rënë dramatikisht, për arsye sanimi i tregut nga ky inflacion ka zgjatur 20 vjet. Veprat e tij të mira dhe sasia e madhe e arit kanë pasur efekt negativ ekonomik edhe në ekonominë e Medinës dhe të Mekës në 10 vitet në vijim. Duke dëshiruar që të përmirësonte gabimin e bërë, Mansa Musa ka marr hua tër arin të cilin ka mundur ta methe nga Kairoja, madje me kamata shumë të larta. Ky është i vetmi moment i shënuar në histori që një njeri drejt për drejt ka kontrolluar çmimin e arit në Mediteran.